Rallë të gjata dhe pacient që janë të detyruar të presin. Në Durrës, pak metra larg njëra tjetrës, ndodhen spitali rajonal dhe poliklinika e specialiteteve, megjithatë situata paraqitet problematike. Sipas qytetarëve, ata thonë se problematikat janë të shumta dhe të shtrira në kohë. Di edhe sot, për zotë, ne s'po mbarojmë dot punë. Po gota është në kemp, është me kancer. Dhe të marim letra të të qërëve, ma të dimu, kemi dy ditë sot. A shë e sa është rada, pa i ka t'je vrenë në shi. Kusht të pyetet? Nuk kam qërë të themë për zotë, ja kja mërzitur, sa nuk di qërë të bëjë, unë plak të 83 vjetë. Gota është atje, di e sot, ato mbarojmë dot ajo. Këtu analiza s'ban njeri, dhe t'i bësh privat. Nuk ka, thonë, analiza. E, kur dalë, në qofë se dej vje radha, numri, dhe po të vejnë e njo, do të dujavë, 15 ditë. Bësh analizat. Pa prej ti se e një, për dujavë. Po, më lidhe njerëzit vonesa këto gjona. Po, e kemi 8-10. Po, të shimë vartë, si ka rase vima herë, ka rase vima vonë. Më vartë, si ka, se shkëndë në spital që bëjë vizitë do këto reshat për ne. Si pas të dhënave të përditësuara, së fundmi nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, në vitin 2021, çdo shqiptar ka shpenzuar mesatarisht për shëndetin $650 ose 60% e së cilës është përballuar nga xhepi dhe pjesa tjetër nga buxheti i shtetit. Ndërkohë, apeli i bluzave të bardha mbetet respektimi çdo hallke të sistemit shëndetësor për të eliminuar çdo anomali për qytetarët.